Det mars ishte dhe hira par, kur unë shkel tokën e Drenicës, dhe aty shoh me sytë me trupat e familjes Jashari në ditën e varimit. Ishte një situatë që të sjellë në një gjendje krejtësisht tjetër, psikologjike. Çka pata ditë, si ishte prej kazi, ndoshta në hyrje pas realisht, forca serbe kishin liruar një kordon për gazetarën ndërkombëtarë, dhe një pjesë tjetër të politikës që të menin pjesë në barim, nga se propaganda sërbe aso kohoj, propaganda e Miloševićit, thëriste dhe këmbante se kishin vrarë terroristët e UÇK-së. Kishte shumë njerë, shumë shatarë, dhe më thënë do të isheni më pasë edhe në gjirime, që bëshin gati për ceremonin e varimit. Neve i filmuam pamjet e trupave të jasharve, dhe më thënë të drejten, ishte hera parë, unë isha vetëm 19 vjeqë aso kohë, ishte hera parë që sheha kufom me sy, dhe ishte një të merë cilin kanë kaluar tashë 25 vite dhe nuk mund të largoj nga mendja. Është situatë që, si që thasha dhe më herët, të sjellë krejtësisht në një gjendje tjetër. Është dhimbje, je e pafuqishme individualisht që të ndimosh ose të mendosh se mund të ndimosh të tjerëve, të mbjetuarve, apo edhe asaj kauze të madhe. Mirë po, ora kishte ardhur nga ty, sikur në mënyrë indirekte, unë personalisht, mirë po përqoja mesazhin edhe të kolegët ndërkombëtar, se kthem brapa më nuk kishte. Serbia e kuptonte vetëm gjuhën e pushkës dhe të luftës, dhe nga aty mësuam dhe nga aty u kthyem se burra dhe gra, familjet të tëra, ishin betuar se deri në frymën e fundit do t'i përgjigjeshin po në atë gjuhë dhe po në atë mënyrë Serbisë. Ishte një familje që luftoi për 3 ditë kundër një shteti vrastar që për 4 vite po adheste, për më pak vite po adheste luftën e 4 në Balkan. Kthimi në Prishtinë ishte shumë emocional dhe tejsisht i papërshkrueshëm. Filmojmë dhe kthehemi në mënyrë që të punojmë storjen dhe të dërgojmë filmimet dhe të raportojmë për Tokio. Po, shojmë pak edhe filmimet, gjirimet juaja të televizionit në atë ku, po, japonez për cilit ju punonit, filmimet që ndoshta e kemi parë edhe në media të tjera, edhe në transmitimet të tjera, për që kam pas vetëm burime në medjave ndërkombëtare në atë ku, sepse... Realitet, këto filmime është hera dytë që po i publikoj. Vitin e kalumë, kam folur për herë të parë, dhe i kam publikuar për herë të parë, ka pasur edhe disa media tjera ndërkombëtare që kanë filmuar nga këndvështrimet e tyre, pa dyshim që kanë qenë edhe disa fotoreporter dhe gazetar shqiptar aso kohë që kanë filmuar dhe kanë dokumentuar masakrën e prekazit.